kuptuar se në fillim ato Facebookun zgjodha një nga ato shumë adresa që hapur në emër tim, që ai që kishte më shumë njerëz dhe që më ishte më agresivi që fliste në emër tim. Po. Dhe e kontaktova dhe m'a dha atë adresë që kisha hapur në emër tim. Ati kontaktove Shagoxhën falso. Po. Dhe u bëre Shagoxha i vërtet. Po, pastaj i vërtet se me një adresë. Po ky falso postonte kështu gjëra këtu. Po postonte gjithë ditën sigurisht se un pastaj u detyrova që ta kontaktoja që ta merra faqen në momentin kur Facebook e bë muhabet me miqtë mi apo me shokët e mi. Ishte në fushat elektorale. Ishte në fushat elektorale ku fillu duke thonë votoni për Fidanin se është partia jonë që aty. Aty u ndjeva i kërcënuar, kështu që. Aty u futën punë. Edhe shikon, tani do të thuash vërtetën, kushet të tjerët. Flasim gjithmonë te ajo fenomen, unë kam 5 pikat kryesore, kushet të tjerët që ishe diku që postojnë të lumtur këtej me ato pamjet egzotike detrave dhe. Ndjen një lloj sikleti për veten? Po të vërtetën. Absolutisht jo. Jo. Absolutisht bëhet shumë qepi. Unë jam për natyrë pozitivist. Un jam ke pjesa e gazetarëve. Tani nuk je në Instagram këtu, mund të flasësh çik, nuk je. Si jo, të them vërtetën. Jo, them të vërtetën. Un jam pozitivist si natyrë dhe un mendoj që good news is good news, jo bad news is good news. Kjo është filozofia ime, edhe në zanatin që bëj, kështu që besoj që edhe kjo, edhe ky Instagrami apo Facebooku kanë bërë atë përmbysjen e madhe të gjitha fotot zgjedhura. Nuk të shoh asnjë foto që ti je pak. Me nevrikosur kam, po dush ta shikosh. Po nevrikosur po, po jo i shkuj ideja. Po jam i gëzuar jam. S'ka kuptim kjo. Un jam kundër kësaj si tash si supozohet se do të dalin një fotografi. Jo, të vetëm ta mbaroj vetëm supozohet po. Të mërzitur nuk ne edhe kur bënim fotografi një herë në vit, a ku diun se çfarë. Po kjo është jam palesë sepse është. Gjithë busjeshin, është normalisht që të busjeshësh në fotografi, se nuk mund ndalesh i mërzitshëm. Ama busjesh në një moment që s'ke fare asgjë për të busjeshur. E bën nganjëherë pikrisht për të kjo është një për një lloj terapie ndaj vetes. Si, po mirë, pra mirë, ai tregon një si tendencë në fakt. Shiko, apo ndikoj si po ndikojnë rrjetet sociale. Unë ka një gjë për shkak që po bëhet me vërtet çfarë ajo përgjigja që të gjithë janë